e nderuar zonja dekane, të dashur student, mirë se vini në këtë aktivitet sot. Ministri Akumbari, ju falenderojmë që keni zgjedhur të parin. Trashëgimia kulturore nuk është diçka e huaj për ne që nuk duhet prekur, por është pjesë e jetës së gjallë të paraardhësve tonë. Kemi detyrën ta ruajmë, ta mbrojmë, ta vlerësojmë, por edhe ta administrojmë. Që në fakt janë katër parimet kryesore mbi të cilat ngrihet ky projekt ligj i ri. Këtë projekt ligj na doli nevoja që të fusim disa fusha të cilat në ligjin aktual nuk ekzistojnë. Tora veneciane do dukej shumë e bukur, sikur ato dy kullat e larta që ka nga pas të mos ishin qenë ashtu. Kjo do të thotë një tjetër koncept shumë i rëndësishëm për trashëgiminë kulturore, peizazhin kulturor. Zhvillimi nuk është i papajtueshëm me trashëgiminë kulturore. Ama zhvillimi mund të jetoj dhe të bashkjetoj fare mirë me trashëgiminë kulturore, nëse kjo bëhet në mënyrë të planifikuar, të kontrolluar, të studiuar nga ekspertat. Dhe këtu është roli atyre këshillave kombëtare, edhe kur është në harmoni me modernitetin, me zhvillimin urbanistik, apo zhvillimin e infrastrukturës. Veliera. Çfarë ndodhi ke Veliera dhe çfarë po ndodh? Në fakt, kemi një rast tipik se si mundet të kombinohet bashkëtesa e modernitetit me trashëgiminë kulturore. Nëse gjetjet janë të jashtëzakonshme, me një vlerë shumë të rrallë, aq sa aty nuk duhet të ndërtohet asgjë, por merr prevalencë gjetjet arkeologjike, mund të kërkohet ndryshimi i projektit për të siguruar këtë parim që ne vendosim në projekt ligj, aksesin e publikut ndaj pasurive kulturore dhe historike. Vendosja e rregullave të qarta nga këshillat kombëtar, por edhe nga ky projekt ligj, krijon mundësi dhe terren për nevojë për të punësuar specialistë trashëgimisë kulturore. Sot t'ju jap një shembull konkret. TAP, ju e dini, është investimi i madh që po kryhet në territorin e Shqipërisë për shtrimin e linjës së Gasjellës. Kemi 50 arkeolog të punësuar vetëm nga kjo ndërmarrje. Ishte inventari që dispononte shteti shqiptar për monumentet e kulturës. Në 3 vitet e fundit Gjirokastra ka 15 qendra historike, janë rreth 15 shtëpi të kthyera në bujtina, dhe është mënyra më e mirë për t'i shpëtuar dhe për t'i mirëmbajtur ato. Ne i ftojmë studentët dhe ju të gjithë dhe nxënësit që të gjitha sitet tona trashëgimisë kulturore duhet garantuar transparenca e tyre, aksesi i publikut në to, duhet garantuar ruajtja, mbrojtja